Camardo për të shikuar opera balete. Për të parë një koncert. Si quhet ky koncert? Zizheli, për të parë skenën. Këto janë përgjigjet e 10 voglyshve, kur i pyet se çfarë do të shohin këto të premte si spektator special në teatrin e operës dhe baletit. Pjesa më e madhe e tyre nuk kanë qenë më parë në këtë skenë, ku opera dhe baleti janë dy gjëra që shpesh i ngatarrojnë me njëra tjetrën. Pa çka se një pjesë e tyre, si brezi teknologjisë, të cilët me hapjen e quintave nxorën menjëherë celularët, pohojnë se e kanë parë edhe në YouTube. Dhe shikoj shumë shpesh në internet. Për këtë arsye, Gizel, historia e dashurisë mes një fshatareje dhe një princi, po vjet prej ditësh në teatrin e operës dhe baletit si pjesë e aktiviteteve për fëmijë, për t'i bërë ato të njohura edhe për voglyshët e të gjithë shkollave 9-vjeçare të kryeqytetit. Kasti i balerinëve me koreograf Agrona Liajn ishte po ai i solistëve profesionistë që dhan edhe premierën gjatë muajit dhjetor, por këtë herë rolin e princit e interpretoi për herë të parë një nxënës i shkollës së baletit. As pak nuk është e lehtë, është një përgjegjësi është shumë e madhe. Të jem shumë mirë edhe pse normal emocioni është i madh. Projekti Opera për të rinë tu paraprihet edhe me vënien e veprës Flauti Magjik.